Këngëtarja e njohur Fjolla Morina ka rikthyer sërish vëmendjen e ndjekësve të saj me disa postime të reja në rrjete sociale, ku shfaqet në momente të ngrohta dhe të afërta me partnerin e saj. Çdo fotografi duket si një fragment i jetës së saj private, një hap drejt botës së ndjekësve, por njëkohësisht një fshehtësi që i ruan me kujdes detajet më intime. Edhe pse Fjolla ka qenë gjithmonë aktive në rrjetet sociale, duke ndarë me fansat pjesë nga përditshmëria e saj, këtë herë ajo ka zgjedhur të mbajë një aureolë misteri. Fytyra dhe identiteti i të dashurit mbeten të paqartë, duke lënë vend për imagjinatë dhe kureshti. Pas një periudhe të mbushur me peripeci dhe ngjarje të bujshme që e kanë ndjekur në vitet e fundit, duket se këngëtarja po përjeton një kapitull të ri të jetës së saj. Më të qetë, më të lumtur dhe të mbushur me ndjenja të sinqerta. Postimet e fundit nuk janë thjesht imazhe. Ato janë një tregues i qartë se dashuria ka trokitur sërish në derën e zemrës së saj. Çdo pozë, çdo moment i ndarë, duket si një ftesë e vogël për të ndjekur emocionet që po lulëzojnë në jetën e Fjollës, duke sjellë një frymë optimizmi dhe shprese për ata që e ndjekin me vëmendje çdo hap të saj. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big Vip Albania Kosova, që e gjeni në bio mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.